Si keni parë reagimet e zotit Alibeja një ditë më parë pas një mesazhi dërguar në grupin e Komisionit Sigurisë nga një deputet i Partisë Socialiste duke nxjerr një flamur me figurën e Enveroçës? Unë kam marrë paraprakisht një sqarim nga deputeti në fjalë, që bëhet fjalë për përdorim të aparatit ose të komunikimit të celular nga persona të tjerë. Sigurisht që kjo do të jetë një pjesë e një verifikimi në aspektin e kodit cilljes dhe të etikës brënda grupit ton parlamentar, por dhe brënda kuvëndit Shqipërisë, dhe sigurisht që gjithçka dhe çdo mas ndërshkimore do të merret në momentin që do të bëhet dhe ky proces verifikimi. Kështu që do t'i kërkoja të gjithë kolegëve të tjerë që të raportojnë gjithmonë raste të tilla dhe natyrshëm që grupi parlamentar i Partisë Socialiste, por më shumë i kuvendit të Shqipërisë ka të gjithë instrumentat e nevojshëm rregulluar në kuvendin e kodit të cilljes për të ndërmarrë çdo lloj hapi apo mase disiplinore.